shqiptarë të vendit dhe si shtetin mik më të rëndësishëm që shqiptarët kanë. Përfaqësuesi i një shteti tuaj, kërkoj qytetarë dhe qytetare. Që në fillim, së bashku me Jurikim, së bashku me Jurikim. Fillojmë debatin, fjala për ka shpërthyer një kanal ujër Zvezë në Shtetet Bashkuara, i cili Zvezat për cilat në akuzojnë